Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Kujtim Cakrani, avokat. Përshëndetje, mirëserdhë. Faleminderit për ftesën. I ka arritur pritshmëritë e përfaqësuesve të ligjit apo të drejtësisë reforma në drejtësi në këtë 5 vjetor të saj? Atëherë, duhet jemi të qartë se çfarë ne kërkuam, çfarë është kërkuar nga publiku dhe çfarë është arritur deri më sot. Duke patur parasysh 5 vite më parë që reforma në drejtësinë aty është u votua nga 140 deputet kuvendit të Shqipërisë, qytetarët dhe opinioni publik, natyrisht dhe ndërkombëtarët, sepse ata kanë qenë ata shtytësit kryesor të bënin një reformë në drejtësi, parashtyet që tashmë dihen. Gjithsesi, pas 5 vjetësh, bilanci është thjesht që kanë ikur disa gjyqtarë dhe prokurorë të korruptuar dhe sistemi drejtësisë është në kolaps. Pra, ne duhet ta pranojmë faktin që u nis një reformë në drejtësi, ku qytetarët shpresonin që të kishte një zgjidhje afat shkurtër, do me thënë që reforma të përfundon të shpejt, por aktualisht jemi akoma në, jo në gjysmën e rrugës, pa akoma nuk kemi bërë gjysmën e rrugës për të arritur finishin aty ku janë prishmërit e opinionit publik, i gjithë qytetarëve, natyrisht dhe ndërkombëtarëve, të cilët janë, siç e thash, janë ata shtytësit që po ngulmojnë që kjo reformë të shkojë deri në fund dhe natyrisht të gjithë ata të cilët kanë abuzuar me ligjin, me togën e zezë apo dhe me çekanin, mund themi, të kalojnë të marrin atë ndëshkimin, jo vetëm që të largojnë nga sistemi i drejtësisë, por normal natyrisht që të marrin dhe ndëshkimin nga drejtësia, për nëse ata janë konstatuar pasuri të palit vëna në mënyrë paligjshme duke shfryzuar postin siç është ai gjyqtari dhe ai prokurorit. Pra, jemi akoma në nismë, mund themi, nuk kemi shkuar të gjithë në rrugës. Një nga aspektet e kësaj reforme në drejtësi ishte edhe procesi i vettingut brenda sistemit të drejtësisë, 220 gjyqtarë, të cilët kanë dalë jashtë tashmë sistemit të drejtësisë për ju, është një numër i lartë apo i ulët sa i takon edhe spastrimit? Shiko, sistemi ynë gjyqësor, do me thëmë prokurori dhe gjykat, kanë afërsi 750 gjyqtarë dhe prokuror, pandimës gjyqtarë, po flasim. Dhe natyrisht 220 janë shumë që kanë ikur në sistemi, sepse kanë ikur natyrisht, arsyet kanë qenë kanë ikur për korrupsion. Kanë kaluar vettingun, po shumë pak janë ata që ka kaluar vettingun dhe po i referojmë këtu vetëm asaj pjese cilët sa kishin rishas nga në sistem, nga magistratura dhe natyrisht ata nuk ishte konstatuar ndonjë, mund themi, ndonjë pasuri ose ndonjë jashtëligjshmëri ose paftësi dhe natyrisht ata kanë ngel vetëm që janë një përqindje, që janë një përqindje shumë e vogël. Unë do të ndalesha që do ishim dhe opinioni publik priste diçka më shumë nga kjo reformë. Jo vetëm të largoheshin ata të cilët janë konstatuar pasurit palishme, shtëpi apo biznese, apartamente tjera, apo vila, mund themi, para kesh, por do ishte mirë që kjo reformë të ishte futur edhe në qik të kishte edhe qik më thellë të ishte par dhe ana profesionale tyre. Mos ishte par vetëm ana pasurore, apo ana etike, por të ishte par dhe ana profesionale, sepse fundi-fundit qytetarët kanë vuajtur edhe nga ana profesionale e shumë. Kriteri aftësis. Aftësis, na, kriteri aftësis, ku fasin profesionale është kriteri aftësis. Dhe këtu lë shumë vettingu nuk e ka si thonë, implementuar, mund të themi, në më thënë, nuk ka esur që t'i kapi gjyqtarët dhe prokurorët edhe të kjo pjesë. Pra, e ka lënë shumë të dyshimt dhe qytetarët kanë ngulmuar edhe me ankesat që kanë janë drejtuar si o institucioneve si KPK-s, pra Komisioni Pavarë Kualifikimit, ashtu edhe KPA-s, që është i apelimit, dhe institucioneve të tjera ku kanë ngulmuar të shumë gjyqtarë dhe prokurorë që të kontrollojnë që vlerësimi tyre të jetë edhe tek ana profesionale. Pra, kjo gjë nuk është konstatuar dhe nuk është realizuar deri më sot. Po të ishte realizuar dhe të ishte konstatuar, kjo do ishte vettingu, do kishma një forum shumë herë më të qartë dhe qytetarët do kishin gjetur akoma, do kishin 100% besoj, do kishin shpresa të ky kontrol ose të ky vetting. Sepse fundi-fundit janë dëmtuar edhe nga paftësia e shumë gjyqtarëve përreç faktit të korrupsionit, por edhe nga paftësia dhe vendimet e shumë gjyqtarëve dhe të prokurorëve, të cilët ata janë dëmtuar. Dhe pikërisht të ishte shtrirë këtu, do ishte një zgjidhje shumë herë më besueshme për qytetarët. Me largimin e kaq shumë gjyqtarëve apo prokurorëve, sigurisht që krijohen edhe mungesa në institucionet e vendit tonë. Sa me probleme shihni ju të gjë, qoftë edhe për përfundimin e çështjeve apo të dosjeve hetimore që presin nga ana qytetarëve prej vitesh? Kjo është një pyetje që më shqetëson mua si avokat, i shqetëson të gjithë avokatëve.
I shqetson të gjithë më po më shumë qytetarët, sepse janë ata të cilët pagojnë konsekuencat e kësaj reforme. Unë duhet të përmënd, duhet të këtu në studio që sot kemi 37-38.000 dosje në gjykatën e lartë. Kemi në gjykatën e apelit administrativ çështje të vitit 2015 të pagjykuara, pra kemi stok dosjesh, dhe gjykata e apelit administrativ, aktualisht që flasim, nga 15 antar që duhet të ketë, ka sot ka vetëm 5, mos gaboj, por jo më shumë në 6. Dhe kjo është një kaos i vërtet që është në këto institucione. Duhet të theksoj që edhe gjykatat e apeleve të rrethëve janë, dhe ato janë një kolaps të plot, sepse janë drejt të rrudhjes për shkak të gjyqtarëve të cilët po largohen në mënyrë shumë të shpejtë nga vettingu. Ka filluar të ndihet edhe në gjykatat e shkallëve të para, sepse ka mungesë të theksuar të gjyqtarëve, dhe kjo po e bën, po e kalon, po bën që qytetarët të humbasin besimin tek sistemi i drejtësisë, të humbasin besimin se si edhe tek vettingu, sepse në momentin që vettingu nisi, do të ishte në shkollën e magjistraturës e kishim aty, do të ishte hapur dhe të kishte pranuar student për të cilët sot pas 5 vjetësh do kishin dalë të paktën 2 apo 3 breza dhe do ishin zvendësuar më njëherë gjyqtarët që largoheshin, do ishin zvendësuar me gjyqtar të rinj. Dhe kjo ka bërë që është një kolaps i vërtet dhe dua ta them këtë sepse është një gjë që preket çdo ditë nga qytetarët dhe natyrisht kjo rëndon mbi ne avokatët, sepse avokati është ai që merr çështjen dhe qytetari nuk e kupton shkakun, arsyet pse i zgjatet dhe vonesa dhe shtyhen çështjet. Dhe sot nëse një zgjidhje martese po marrë më shëmblin më të thjesht, shkonte 3-4 muaj, sot arrin dhe deri në 2 vjet. Pra, është një kolaps i vërtet kjo e sistemit të largimit. Po, pritet të zgjidhet, ndërkohë, mund të ketë një ndërhyrje me zëvendësimin atyre që shiko, është një, kanë hedhur, cili lartë gjyqësor, ka hedhur një ide që duhet ta gjykatat e rrethëve, dhe më thënë të apeleve, të bëj vetëm një në gjykatën e, dhe më thënë vetëm të asilë në Tiranë, pra, ti heq gjykatat dhe ti sjellin në Tiranë. Po kjo do jetë një atëre, nëse kjo do ndodhi, do jetë një ngarkesë shumë e madhe dhe nuk do jetë zgjidhje për qytetarët, sepse qytetarët do ta kenë, nuk do kenë akses në marrjen e shërbimit, se një qytetar që vjen nga, mund të themi nga Tropoja apo nga Saranda, si mund të vijë ai në gjykatën e apelit në Tiranë për të gjetur një zgjidhje problemit të vet? Natyrisht do të rriten dhe kostot, sepse edhe avokatët do janë ata të cilët do rrisin dhe kostot e tyre dhe kjo do rëndojë shumë tek qytetarët. Unë nuk besoj që kjo është një zgjidhje, besoj që zgjidhja e vetme është që të hapë shkollë magjistraturës, ku të bëhet e lirë për të gjithë, natyrisht sipas kritereve, por nëse ajo do ishte hapur, sot do kishim pa fund edhe avokat, edhe prokuror, edhe gjyqtar. Dhe kështu që kjo do ishte zgjidhja më e mirë, paktën në gjykimin ton si avokat. Sa i ndihmon gjitha proceset në vendin tonë, qoftë edhe shqyrtimin atyre dosjeve që janë me mira që presin si ngritja e gjykatës së lartë, po ashtu edhe e gjykatës kushtetuese, zotit Cakrani? Gjykata e lartë sot që flasim është me 7 antarë, pra nga 19 është me 7, e kuptoni tani vetë sa është 1/3 e gjyqtarëve mungon, do të thënë është me kapacitet, nuk është plotësuar. Edhe ky është një problem vetë, sepse siç e thash janë 37.000 dosje dhe unë nuk e di se si do shqyrtohen ato 37.000 dosje dhe unë kam bërë edhe një, do të thënë, një mënyrë matematikore se si mund të shqyrtohen këto dhe mund të mënyra më thjesht ose më saktë, më shpejt është që të zgjidhen për 10 vjet apo 15 apo 12 vjet që të ezauron gjitha këto dosje, nëse gjykata do punoj me kapacitet të plot, jo 3 herë në javë sa ajo e ka si program të sajnë, por me 5 gjykime në javë, do duhen 12 deri në 15 vjet për të zgjidhur të gjithë problematikat që janë krijuar në gjykatën e lartë, pra 37 apo 38.000 dosje që ndodhen. Kemi edhe dy organe të tjera të cilat janë parë si shtylla të reformës së drejtësisë, siç është SPAK-u dhe BKH-ja. Kur thuhet SPAK, në fakt mund të shkon direkt tek ndëshkimi, dhe aq më tepër i zyrtarëve apo i përfaqësuesve, pse jo edhe të politikës. Si keni parë ngritjen e këtyre institucioneve dhe ecurinë deritanishme të punës së tyre? Shiko, unë jam, paktën në flasë, unë jam avokat që jam postuar të përditë SPAK-u, për arsye të punës. Kë SPAK u krijua, siç e thash, me atë u krijua, ishte një gjykatë, më themi, speciale. Sepse u krijua pikërisht nga ndërkombëtarët, që ka dhe mbështetjen e fuqishme ndërkombëtarëve, u krijua që kjo të kishte të merrte nën shqyrtim dosje të korrupsionit, që normalisht janë të zyrtarëve, të ish zyrtarëve, etj.
SPAK aktualisht që flasim është me 15 gjyqtarë mos gaboj dhe problematikat dhe atje janë tashmë të evidente sepse nga qindra, më themi dhe mira dosje që ndodhin atje është në pamundësi dhe SPAK dhe prokurorët e SPAK-ut që të kenë dhe ata kohën për t'i parë këto dosje Ashme dhe natyrisht duke munduar që ka dalë të shumta. Dosjet e korrupsionit sepse ne flasim, mediat flasin, por që të ngrësh një impianto akuzator për X persona, të cilët po marrim për një tender të caktuar, nuk është kollaj, nuk është e lehtë, sepse duhet që të kontrollosh dhe të konfrontosh shumë ligje për të cilët është arritur deri në një vendimmarrje. Nuk është e thjeshtë që ajde të arrestojmë ose të ndalojmë ose të marrim të penalisht disa nënhetim disa persona, por që ti marrësh këta patjetër që duhet të bësh një hetim dhe një vlerësim të caktuar ku këta kanë abuzuar me ligjin dhe disa vjeçar. Dhe them që SPAK në këto kohë ka qenë edhe pa mbështetje të oficerëve policisë, që në fakt ata kanë punuar shumë pak sepse është në pritje edhe BKH-ja, pra Biroja Kombëtare e Hetimit, të cilët presupozohet ose më saktë me asistencën e Shteteve Bashkuara të Amerikës, ata kanë formuar një trup për 28 mos gaboj oficerësh të BKH-s që do nisin nga puna. Natyrisht edhe këta oficerë nuk kanë atë, si i thonë, përgatitjen profesionale për të nisur dhe për të nisur hetimet dhe për të konstatuar ku janë veprat penale etj. Dhe kështu që nga SPAK-u qytetarët nuk duhet të presin me shumë, si thon, shpejtësi të madhe që të arrestohet X, Y etj. Sepse kërkohet një punë voluminoze për të ngritur, për të ndërtuar një akuzë mbi baza, mbi prova dhe fakte. Nëse ne do ndërtojmë, SPAK do ndërtoj akuza populiste për arsye politike ose arsye të shtytjeve ndërkombëtare sepse do që të krijojnë të opinioni imazhin që këtu po ka nisur dhe po hetojnë, po ndëshkojnë, po hetojnë, se ndëshkimin në fund ta jep, nuk mund të themi ndëshkojnë nga prokuroria në SPAK-u, se ndëshkimin ta jep gjykata në fund. Jemi akoma në fazën ku nuk ka asnjë ndëshkim, sepse fakti që ai kërkon arrestimin, do thonë domethënë që arrestimi do të kuptojmë, sepse opinioni publik ka një ide të gabuar për arrestimin. Arrestimi është një mas sigurie, nuk është burg, nuk është dënim. Dënimi ai është që arrestohet mund të dalë dhe nesër dhe i pafajshëm. Kështu që nuk është të thënë se u arrestove dhe ti patjetër duhet të jesh i fajshëm. Kështu që ky është ai mentaliteti që arrestimi apo shiko, bujon e bën arrestimi se dënimi duke shkon njerëj dhe ai mund të dalë i pafajshëm. Problemi qëndron që prandaj pikërisht këtë them që opinioni publik. Për këtë them që nuk do ta ngopim opinionin publik me arrestime dhe në fund fare ato janë një fluks sapuni. Duhet që opinioni publik ne ti SPAK-u duhet që ti ofroj atë që si thon, që bën do ta bëjmë me profesionalizëm, jo me inkuizicion. Inkuizicioni do të thotë që ti ta marrësh, ta arrestosh dikë, po marrim persona të caktuar, por jo pa prova. Duhet që paktën ti çosh provat dhe pastaj ta arrestosh. Kjo është akuza e reale, siç është në botën perëndimore, që pas një hetimi disa vjeçar, të sjellin edhe akuzën të formuar dhe ti shkon në gjykatë. Nuk është zgjidhje që ti arrestosh, pastaj të mbledhësh provat. Çfarë kuptimi ka? S'ka asnjë kuptim, të quhet inkuizicion, pastaj nuk quhet më sistem akuzator. Por të ndalur pak edhe tek veprat penale që janë shumë të rënda, siç është krimi organizuar, trafiqet e palishme, po ashtu lajmi më i fundit ditën e sotme që ka dalë në media është edhe përfshirja e një gazetari në një rrjet trafikantësh, i cili bënte edhe orientimin e dhënies së informacionit duke mbuluar kështu edhe zonat me kanabis për arsye apo për mbrojtje të një bande tjetër. Si e shikoni zoti Cakrani përfshirjen e personazheve të medias për të bashkëpunuar me bandat kriminale? Unë nuk e shikoj, unë jam avokat dhe normalisht nuk e shikoj, nuk më kam ndonjë surprizim që dhe avokati dhe avokatët janë pjesë e hetimit nga SPAK-u. Rasti gazetari është i paprecedent, po kem pasur gazetar edhe në, domethënë, edhe në Itali që është, po flasim, është një luftë me, ka qenë nisur një luftë me mafien në vitet 30. Tani edhe në Shqipëri është, jemi në të njëjtën rrugë dhe do ketë edhe gazetar të cilët ndoshta janë pasuruar në këtë mënyrë duke spostuar lajmin nga një
nga një teren në tjetrin e tjera e tjera, nga grupe kriminale në grupe tjera, dhe këtu ka hequr, ka kërkuar të treqi vëmendjen e forcave e organeve ligjbatuese dhe natyrisht do ketë dhe gazetar, sepse krimi i organizuar vepron, blen dhe polic, blen edhe politikan, blen dhe gazetar, blen dhe avokat dhe ndoshta blen dhe gjyqtar dhe prokuror. Kështu që nuk e shikoj ndonjë habit të madhe dhe madje është shumë e vonuar që gazetar në Shqipëri, shumë gazetar, jo një gazetar, do më çuditse fakti që të ishin dy, do të thënë që të ishin shumë, se të është një SPAK. Është gazetar dhe dy punonjës të medias. Nuk ka rëndësi, unë besoj dhe përderisa ka dhe avokat, përderisa ka dhe prokuror të korruptuar, natyrisht që ka edhe gazetar të korruptuar, se gazetar me vila dhe gazetar me makina të shtrënta dhe gazetar që kanë një burime të palishme ose gazetar të cilët kanë të ardhurë më shumë se ç'mund të ketë një avokat, më shumë se ç'mund të ketë një biznesmen, atëherë normalisht kuptohet dhe del qartë që nuk është më gazetar. Objekti hetimi. Unë të them që gazetarët në gjithë botën janë të varfër. Vetëm në Shqipëri ndodhin që gazetarët janë me vila luksoze e tjera e tjera. Dhe kjo është një fakt që prandaj them që Shqipëria ka problematikën e vet dhe SPAK-u ka ide shumë punë për të hetuar dhe natyrisht shpresoj dhe besoj që t'i vej deri në fund të gjithë këtyre hetimeve që nisin. Mos janë thjesht vetëm shashka, mund themi gjumë popullore, që hidhen aty për të tërhequr vëmendjen, por do t'i shkoj dhe në fund. Po, në kuadër të një zhvillimit fundit, po ditën e sot me SPAK ka thirrur zotin Petro Koçi, deputeti i qarkut të Fierit, pasi deklaratave që e ka bërë, po ashtu dhe disa informacioneve që ka dhënë në rrjetet sociale, por dhe në studio televizive, për faktin se eksponentë botës të krimit kanë shtrirë duart në financat publike, duke nënvizuar faktin e marrjes së tenderave. Si e shikoni përfshirjen e një pushteti, siç është politika, me çështjet të cilat përbëjnë korrupsion, shpërdorim detyre, por gjithashtu edhe një ballafaqim nesër me drejtësinë? Shumë gjëra bëhet pyetjen e qarkut Fierit, është një qark që njoh mirë për shkak për shkak që kam dhe zyrat e mia, domethënë një nga zyrat e mia kam në Fier, plus edhe jam dhe vetë nga Fieri me origjinë dhe njoh mirë atë. Fieri ka shumë problematika, është një qark i mbushur me problematika. Fakti në pamje të parë duket sikur Fieri është një qytet pa probleme, por Fieri ka shumë probleme. Ka shumë probleme edhe në grabitjen e pronave, të tokave, sepse duke kemi parasysh që Fieri është zonë myzeqese dhe grabitja e tokave ka qenë dhe vazhdon të jetë nga mafia, po patjetër, dhe zyra e regjistrimit të ose më saktë ASK-ja Fier, duhet të ketë një kontroll për mua nga edhe unë qëndroj deklaratave të zotit Petro Koçi, që duhet ta falenderoj, sepse që në ka thënë që kur denonco kanë personat që nuk janë publik, nuk i merë parasysh SPAK-u, madje i pushojnë çështjet, dhe vetë prokuroria e Fierit kam pushuar çështje që unë kam qenë vetë unë përfaqësues ligjor i qytetarve, ku janë faktuar edhe vjedhje 2 miliardë e gjysëm me 3 miliardë, dhe të faktuar dhe dokumentat të falsifikuara dhe nuk ka ndërhyrë. Pra, u dashka që ndërhyrën të një personaj publik si është Petro Koçi, që SPAK-u të regjistroj një procedim penal e tjera e tjera. Dhe unë besoj që nëse them këtu dhe shpresoj që të takojmë i përsëri dhe nëse SPAK-u do ketë vullnetin të hetoj në Bashkinë e Fierit, të hetoj në ASK-në e Fierit, të më besoni që do jetë një bum shumë i madh i korrupsionit që ka përfshirë si bashkim, që jepen tendera pa garë, që i bëjnë punime pa vendosur tabelat, për kase si që ka dhe ligji, dhe natyrisht edhe ASK-e e Fierit që janë regjistruar prona me dokumenta të falsifikuara. Pra, me dokumenta falso. Dhe prokuroria e Fierit nuk ka ndërhyrë, madje ka pushuar çështje. Dhe kështu që unë shpresoj që këtë për më tej të kemi një bisedë tjetër kur të ketë veprime konkrete nga ana e SPAK-ut. Këto janë qëndrime publike dhe nuk janë denoncuar në fakt nga SPAK që SPAK nisë hetimet në lidhje me këto. Por faktikisht duhet inkurajuar edhe kjo, që ke një denoncim për të bërë apo ke një fakt për të provuar, pse jo të mos trokasësh tek këto institucione, edhe aq më tepër të visi modele edhe nga politika, është ideja. Pse jo edhe nga ju që jeni njerëz ligjit apo të kushës së drejtësisë? Të thash që klientët e mi që janë shumë, kanë bërë denoncime të vazhdueshme,
tek SPAK-u, tek prokuroria e Fierit dhe në SPAK madje, edhe kundër kryetarit të bashkisë Fier, edhe ndaj AKS-s ku ka qenë zoti Bushi më parë që sot pash një reagim të tij lidhur kundër kundër deklarimit me zoti Petro Koçi. Gjithsesi, natyrisht jam avokat dhe s'dua të bëj fajtor asnjë, sepse fajtori bën gjykata, unë vetëm bëj konstatime dhe denoncimet, por jam bërë shumë denoncime edhe nga ana ime. Dhe aktualisht po flasim bashk, sot në prokurorinë e Fierit është një denoncim nga ana ime, ku prokuroria e Fierit e pushoi Elida Hoxha, prokurore, që kaloi vetingun para sa ditësh dhe kur ka shkuar unë kam apeluar në apelin e Vlorës, sepse e la në fuqi edhe gjykata e Fierit për një tok, sipërfaqe toke shtet 315 hektar, jo pak 315 hektar, ku mafia e tokave me dokumenta false kishte marrë. Dhe unë kur kam shkuar më ka thënë dhe gjyqtari që ju pse keni bërë këtë, e kanë bërë të mbrojë shtetin, i thash. Nuk legjitimohemi, më thotë. Dhe prokurori ka detyruar gjykata e apelit prokurorin të regjistrojë procedimin dhe të shikojmë tani se si do vej. Dokumentat janë qartësisht falsifikuara e tjera e tjera. Dhe prandaj them që mafia e tokave në Fier është shumë probleme. Unë e kam denoncuar. Paktën dhe klientët e mi, të cilët unë dis që po flas sot në emër të tyre, kanë denoncuar shumë afera korruptive. Megjithatë, korrupsioni në nivele të larta të zyrtarëve, qofshin këta të administratës publike apo të funksioneve të ndryshme, si edhe në institucionet e qeverisjes vendore, apo deri në dikastere ekziston, avokat, apo jo? Po. Dhe fakti që po dalin në drejt disa nga ana e hetimeve që po nxjerr SPAK, do thotë që mund të ketë edhe të tjera që ne presim të dëgjojmë. Shigoni, SPAK-u faktiken për mua i ka, unë kam ullur dhe me prokuror të SPAK-u, se njof tje, sepse fundia nga ka lidhe puna. SPAK i ka gati nëse do të krye i hetime si për bashkitë, si për institucionet. Mjafton të marë kontrolet, raportet e kontroli lartë shtetit, denoncimet që janë bërë në kontroli lartë shtetit, edhe janë aty. Nuk ka asë një loj problemi. Mjafton që i duen disa ko për të krye verifikimet, sepse kontroli lartë shtetit e ka të gjithë, si u thonë asaj, personat përgjegjës që kanë nxjerr, që kanë konstatuar si veprimet arbitrare të bashkive, të ish-bashkive, të komuna, ish-komuna, të kryetarve tjera tjera. Dhe e ka gati SPAK nëse do të ndërtoj akuza për të gjithë kryetarët e bashkive tjera që sot ne i dim, kryetarët e komunë, ish-kryetarët e komunave, janë si oligark, janë me shtëpi me vila, me pallate, me dyqane, tjera tjera. Kështu që nuk më duket ndonjë pun shumë e madhe për të konstatuar korrupsionin e këtyre personazheve të cilët diskutuam. Më lejoni edhe një pyetje të fundit, pasi e kam patur si histori apo si informacion edhe në Studio Live, në këtë transmetim të drejtë për drejtë, është marrë një vendim përpara ca kohësh nga gjykata e Elbasanit për vdekjen e dy vajzave në një aksident rrugor në dalje të tunelit të Krabës nga Tirana drejt Elbasanit, dy vajza nga Shkodra. Është dhënë një vendim për 4 vite dënim burg të drejtuesit të makinës në gjendje të dekur që i aksidentoi. Ka patur një pretendim nga ana e familjarëve, kanë qenë të detyruar të nënshkruani një deklaratë për cilën ju ishte thënë se ishte për mungesë të një vetgjyqësie, pra ne nuk do të marrim hak ndaj këtij zotërie apo etj. A mund të rezultojë që në atë deklaratë të jetë bërë, le të themi kështu, një mashtrim në mënyrën se si është formuluar, në mënyrë që ky zotëri merrte këtë dënim, apo nuk ndikon fare se çfarë deklarata që japin familjarët në dhënien e vendimit nga një gjykatë? Këto janë veprime, deklaratat janë veprime që i bëjnë zakonisht oficerët e policisë gjyqësore që shkojnë në vendngjarje, duke dhe bëjnë këtë me një qëllim të caktuar. Nuk është janë të vetmit që kanë dhënë lëshën deklarata. Çdo shqiptar lëshon deklarata sepse duke mos njohur ligjin, duke mos qenë pranë të një avokati, firmosin dokumenta të cilat ja vënë në dispozicion, si se thash, polici që mund tjetë në vëndin e ngjarjes. Dhe njerëzit ndoshta edhe kanë atë, si i thonë, jo frikën, po kanë emocione ku shikojnë edhe robën e shtetit, pra të policisë. Dhe natyrisht firmosin pa e ditur... Ishte avokat, thanë ata. Atëre avokat, që se ka qenë, në qëfë se a i ka qenë avokat dhe ka firmosur këtë, atëre ka qenë i shqitur të pala tjetër për të favorizuar, për të letësuar pozicionin e palës tjetër. Por gjithsesi, unë këtu nuk e disi, dhe me thënë, nuk jam i njohur në brendësi të dosjes, por me sa kam informacione, ajo është një vepër penale që është klasifikuar, nuk është klasifikuar ashtu si që ajo do të ishte, sepse kanë humbur jetën dy vajza, kanë qenë dhe dy të tjera, mos gaboj që të plagosura, dhe në nenin përkatës, në nenin 290,
e kat në pikën 4 e kat parashikuar kur janë dy të dy ose më shumë të vdekur apo të plagosur e ka 5 parashikon dënimin nga 5 deri në 15 vjet. Dhe në rastin konkret nuk është vendosur kjo pikë e kësaj dispozite, por është vendosur pika 2 ku ai parashikon dënimin deri në 10 vjet. Dhe ndërkohë gjykata e ka dhënë 6 dhe me ulje dënimi ka përfituar dhe ka shkuar 4. Pra, është lozur me paragrafin dhe me pikën ku ka ku pa ligji pa shikon më pak dënim. Pra, kjo është një detaj. Është shumë e padrejtë, unë kam thënë diku dhe në një studio tjetër që kjo është këto janë ato veprimet e gjyqtarëve dhe prokurorëve se duhet parë edhe prokurori si me çfarë kërkese ka shkuar në gjykatë, sepse të gjitha këto veprime bëjnë fillojnë që nga policia. Shkojnë në prokurori, pastaj gjykata ja bën gjykatës, por gjykata ka natyrisht që gjykata ka përgjegjësinë e saj, sepse gjykata është ai që kontrollon lishmërinë e veprimeve të prokurorit deri në përfundimin e hetimeve dhe më pas në vlerësimin të proveve të fakteve kur vjen në momenti për të dhënë dënimin. Dhe kështu që unë besoj që kjo ka qenë një nga ato vendimet e gjyqtarëve, këtyre gjyqtarëve që ne diskutuam që duhet të largohen urgjentisht nga sistemi i drejtësisë. Faleminderit shumë për gjithçka tha në Studio Live ditën e sotme. Faleminderit juve për